Shpenda Ameti, në fund të vitit të ardhshëm, do të përfundoj mandatin e dytë si kryetari i Prishtinës. Deri më tani nuk dihet nëse ai do t'i hyjë garë sërish për të qenë i pari kryeqytetit. Por qyshtani ka nisur shkëndijat e para nga partitë politike për t'i gjetur kandidatët që do të garojnë në zgjedhjet lokale. Çështjen e kandidatit për kryetar të Prishtinës duket se e kanë diskutuar në kryesin e AAK-s. Burime brenda kësaj partie kanë thënë për të shtatë se kandidati kësaj partie pritet të jetë Brahim Mehmetaj, që edhe drejton aliancën në Prishtinë. Ndërkohë, një nga emrat më të përmendur është edhe ai ish-ministri të shëndetësisë Arben Vitia, por se nga lëvizja vetëvendosje kanë thënë se ende nuk kanë përcaktuar se kush do të jetë kandidat i tyre për Prishtinën. Ndërkohë, jashtë garës për Prishtinë nuk do të qëndroj as lidhja demokratike e Kosovës, ndërsa emri më i përfolur nga partia që e drejton Isa Mustafa është ish-ministri i infrastrukturës Lumir Abdigjiku. Ani pse LDK nuk ka kthyer një përgjigje zyrtare, aktivistë të kësaj partie tashmë kanë nisur të bëjnë publike foto me Abdigjikun në përjete sociale. Me gjithatë, kryeministri Abdulla Hoti i pyetur nëse Abdigjiku do të jetë kandidat për kryetar të Prishtinës nga LDK. Hoti ka thënë se për këtë ende nuk është diskutuar. Ndërkohë, Partia Demokratike e Kosovës duket se tashmë është e përcaktuar se kush do të jetë kandidati i tyre. Ai pritet të jetë Uran Ismaili. Ky i fundit ditë më parë kishte shpallur vetë kandidaturën në një debat televiziv. E gjithë këta emra për kandidat po shihen si të fort nga Albert Krasniqi, që ka monitoruar shumë palë zgjedhje në Kosovë. Kandidat të rritë, të cilët janë energjik dhe që ka një background të pasur edhe profesional dhe kështu do të mund të kishte një garë më të ashpër. Krasniqi thotë se nga jo qëfar kam parë deri më tani, gara me madhe do tjetë me ZVV e LDK. Zotri Abdigjiku besoj që është prej kandidatëve më të mirë që Lidha Demokratike e Kosovës mund të nominoj. Zotri Ismaili pavarësisht është prej njerëzve më të votuar në Kosovë, pra është në top 10 në mesin e deputetëve. Lëvizja vetëvendosje konsideroj që është në avantazh me subjektet tjera, për shkak se edhe rezultatet e podujeves po tregojnë thotë për një lëvizje të elektoratit ka votues të rinj. Zgjedhjet lokale në Kosovë, sipas kalendarit të rregullt zgjedhor, do duhet të mbahen ka fundi i vitit 2019.